I nxeti afrikan nuk po largohet, por ja fenomeni i çuditshëm që do të pushtojë sot Shqipërinë. Vendi ynë vion të jetë në ndikimin e masave ajrore të nxehta me origjinë nga Afrika e Veriut, për pasojë edhe për ditën e nesërme, moti parashikohet të jetë i kthjellët dhe i nxehtë. Gjithashtu për shkak të origjinës së masave ajrore nga shkretëtira e parashikohet që nxehtësia e ajrit të jetë e dobët, si pasojë e sasisë së lartë të grimcave të plurit dhe të rrës era parashikohet të fryt me drejtim kërësor nga kuadrati veriut me shpetësi mesatare 1 dhe në 7 metra për sekund, e hera herës në mesdit për gjatë vijës bregdetare dhe zonave luginore fiton shpetësi dhe në 10 apo 12 metra për sekund. Temperaturat parashikohen zonat malore 19°C gradë dhe në 36°C, zonat e ulta 19°C gradë dhe në 20 zonat bregdetare nga 19 deri në 38 gradë Celsius. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.